Nga fermieri të grumbulluesit, të kshitësit me shumis dhe tezgat e shitësve me pakic, e deri të konsumatori, ky është rrugtimi që bëjnë produktet bujësore në Shqipëri, duke lënë të pakënaqur nga ana monetare si fshatarin, ashtu dhe qytetarin, një zgjidhje Ministria e Bujqësisë e shete ngritja një sistemi online që e shkurton të gjithë këtë hall. Objektivi i këtyre 5 platformave është të shkurtohet zinxhiri ushqimor në mënyrë që prodhuesit tan të kenë mundësinë që produktet të nxjerrin direkt në treg. Rektori Universitetit Bujqësor Fatbar Sallaku e sheh si të mirëpritur këtë iniciativë që mund të jap vlerën e merituar bujqeve. Ajo që është detyra e strukturave ekzekutive është që të bëjë një farë ndarje të barabartë ose të kontrollojë që fitimi të shkojë aty ku prodhohet. Pra të mos keti disbalans nërmjet çmimit të fermerit në ferm dhe çmimit që ne blejmë tek tezga në lagjen tonë. Megjithatë, zgjidhja kryesore sipas Sallakut që prodhimet të mos përfundojnë në përkoshat e mbeturinave është bashkimi bujqësor, edhe pse koncepti ende i tërë fermerët, sepse i kujton kohën e kooperativave, në fakt i lejon ata të negociojnë çmime më të mira. Për mua është një gjë, është një lajm i mirë, sepse promovon produktet lokale, promovon punën e fermerëve që është një punë vërtet shumë e vështirë në këtë kohë dhe nxit dhe do të stimuloj fermerët që t'i kthehen bujqësisë. Ankesa kryesore e fermerëve sot është që blejmë inpute, pra plera me çmime të shtrenjta, pesticide me çmime të shtrenjta dhe shumë produkte të tjera. Imagjinoni nëse një grup fermerësh prej 50 apo 100 fermerë flasin me një z ndaj tregtarëve të ndryshëm, çka do thotë? Sasia do jetë më e madhe, çmimi do jetë më i ulët. E njëjta gjë lidhet në lidhje me shitjen e produkteve. Është më kollaj të negociosh dhe të ulesh çmimin kur ti negocion me fermerin individual, se sa kur fermerët janë të grupuar dhe flasin me një zë. Universiteti Bujqësor i Tiranës po asiston grupe të ndryshme fermerësh në drejtim të bashkimit bujqësor, por sipas Sallakut, edhe qeveria duhet të ofrojë më shumë nxitje që lehtëson krijimin e kooperativave.